Përshëndetje të nderuar shikues të televizionit publik të Kosovës. Masakrat si ajo e Zbicës, e Reçakut, e Mejës, e Krushës, e Suharekës, e Abris, e Pastaselit, e Lybeniqit, e Randobravës, e Poklekut, e Tërnjës, Qyshkut, Pavlanit, Qikatovës e tjerë, kanë rreth tyre ende një mister të madh, sepse shumica e trupave të të vrarve në këto masakra ende nuk janë identifikuar krejtësisht për shkak se shteti serb disa herë ka kryer ndërhyrje për t'i fshehur gjurmët. Shteti serb ka pasur një traditë në praktikën e fshehjes së krimeve, sidomos në rastin e shqiptarëve. Për gati një shekull Serbia ka kryer gjenocid sistematik shtetëror mbi shqiptarët dhe ky fakt ende nuk është argumentuar sa duhet nga ana kosovare, si dhe nuk është pranuar nga ndërgjegja e botës perëndimore. Në emisionin e sontëm të Udhëve do të ndalemi tek çështja e informacioneve dhe dokumentacionit sekret me cilin Serbia është munduar të fshehë masakrat e kryera në Kosovë gjatë viteve 1998-1999. Masakrat e shtetit serb ndaj shqiptarëve janë kryer sipas planeve të luftës dhe janë realizuar nga aktorët e shtabeve ndërsektoriale. Por me menaxhimin e varrezave masive, është përkujdesur kryesisht ushtria jugoslave. Kjo gjë dokumentohet edhe në dokumentet sekrete të kësaj ushtrie, të cilat i ka siguruar redaksia Udhëve. Kjo ushtri në radhët e saj ka pasur një njësi të veçantë i ashtu quajtur njësiti ABHO, Asanacia Bojnishta, ose në Shqip pastrimi i pushbetejave, i cili është përkujdesur për pastrimin e terenit nga gjurmët e krimit. Një dokument që mban datën 15 maj 1999 tregon se me urdhër të shefit të shtabit të përgjithshëm të ushtrisë jugoslave, urdhërohej njësiti ABHO të kryente pastrimin e pushbetejave në krejt territorin e Kosovës. Por këto pushbeteja ky njësit i gjente aty ku ishin kryer masakrat mbi civilët shqiptar, si në Poklek, Qikatove Vjetër e tjerë. Në bazë të urdhërit të Gjeneralit të Shtabit të Ushtrisë Jugoslave me numër të verifikuar 1276/1, më 4 maj 2001, në mënyrë që të mbledh materiale për përfundimin e punës në pastrimin e fushës së betejës në territorin e Kosovës dhe Metohisë, gjatë vitit 1998-1999, dorëzojmë raportin e fundit. Varrosja, zhvarrosja, djegja, azgjësimi, transporti drejt vendeve të thellave të panjohura të Serbisë e kufomave të civilve shqiptar paraqet anën më të errët të shtetit serb. Dëshmitë e krimit të shumëfisht me kufomat e civilve shqiptar i kanë pranuar sa e sa herë edhe vetë disa prej protagonistëve të tyre krimeve. Po sillim këtu vetëm dëshmin që kishte dhënë në vitin 2001 Çaslav Golubović, i shefi sekretariatit për punë të brendshme të Serbisë. Ai kishte dëshmuar se më 6 prill të vitit 99 kishte marrë një telefonat nga Tomislav Miladinović, shefi policisë në Ministrinë e Punëve të Brendshme të Serbisë, me një kamion frigorifer me 20 deri në 30 trupa të pajet shqiptarësh nga Kosova, ishte parë duke pluskuar në lumin Danub, pranë fshatit Tekija. Po atë ditë Golubovići kishte marrë një urdhër nga Vlastimir Gjorgjević, shefi Ministrisë së Punëve të Brendshme të Serbisë, që kufomat i fuste në një kamion tjetër dhe t'i zhdukte diku në malet e Kladovës.
ishte udhëzuar që të hapi një grope madhe dhe e thellë që ku fomave të humbeshin gjurmët. Çaslav Golubović ishte urdhruar po ashtu që ta shkatronte kamionin frigorifer, si dhe të mos jepte asnjë informacion për media. Për operacionet pastrimi terenit ose operacionet e ashtu quajtura asanacie, ishte përkujdesur edhe vetë Slobodan Miloševiqi. Me fillimin e sulmeve të natës në mars të vitit 99, ishte bërë një mbledhje në zyrën e Miloševiqit në Beograd, në cilën kishin marrë pjesë Veljko Stojiljković, Vlastimir Gjorgjević dhe Radomir Marković, shefi rresori të sigurimit të shtetit. Në atë mbledhje Miloševiqi kishte urdhëruar Stojiljkovićin të merrte masa për zhdukjen e gjurmëve të vrasjeve të civilëve shqiptar, të cilat mund të tregonin ekzistencën e provave të krimeve të kryera. Pas kësaj mbledhjeje, nga zyra e Stojiljkovićit, ishte hartuar një plan se si të bëhej pastrimi terreneve ku do të kryeshin vrasjet masive, si të menaxhohej me kufomat, si dhe ku të hapeshin varrezat masive transportimi i tyre e tjerë. Me trupat e të masakruarve dhe me varrezat masive, është marrë edhe drejturia veterinës në kuadër të shtabit të përgjithshëm të ushtrisë jugoslave. Një dokument i kësaj drejturie dëshmon se ka pasur një ndërhyrje në një varrez në Randobrav të Prizrenit. Ishte viti 2001, kur shteti serb ndodhej para një presioni të madh ndërkombëtar për të nisur procesin e pastrimit të Serbisë nga strukturat e Miloševiqit. Tribunali i Hagës kërkonte nga Serbia që t'i dorëzonte kriminalët e luftës në krye me Miloševiqin, si dhe t'i hapte hartat e varrezave masive nga lufta e Kosovës. Duhet të ketë qenë arrestimi dhe dorëzimi i Slobodan Miloševiqit në Hagë, arsyeja që edhe brenda ushtrisë jugoslave të niste një aksion për zhdukjen e të dhënave për krimet e kryera gjatë luftës në Kosovë. Një dokument i ushtrisë jugoslave që mban datën 18 tetor 2001, i klasifikuar si sekret ushtarak, zbulon një fakt tronditës. Bëhet fjalë për një urdhër të shefit të atëhershëm të Generalshtabit, General Kolonel Nebojša Pavković, i cili urdhëronte varësit e tij që ti asgjësonin të gjitha të dhënat arkivore në origjinal të komandës ushtarake të Korpusit të Prishtinës për periudhën nga 1 janari 1998 deri më 26 qershor 1999. Pavkoviqi po ashtu urdhëronte që pasi të asgjësoheshin të gjitha dosjet origjinale, në vendin e tyre të vendoseshin të tjera dosje, në mënyrë që të mos vërehej se në arkiv mungonin dosjet të caktuara. Në dokumentin i cilësuar si rreptësisht konfidencial dhe sekret ushtarak me numër 1737-3, i cili është urdhër vendim i Generalit të Shtabit të Ushtrisë Jugoslave, Nebojša Pavković thuhet. Sekret ushtarak, top sekret, ekzemplari numër 3, me numër top sekret 1737-3, 18-10-2001. Përdorimi i materialit arkivor të ushtrisë jugoslave, urdhër, në bazë të pikës 33-40, rregullat e shërbimit të ushtrisë jugoslave dhe sipas nevojës së paraqitur, urdhëroi të bëhet përzgjedhja pasaj zhdukja dokumenteve origjinale dhe të arkivave të ushtrisë jugoslave të komandës së Korpusit të Prishtinës dhe komandës së Armatës së Tretë të vitit 1998 dhe 1999, dhe në vend të tyre të vendosin kopje të besueshme dhe të dukshme. Dokumentet e listuara të shkruan sipas numrave, kohës së krijimit dhe elementeve të duhura arkivore dhe bëni një regjistër adekuat rishikim. Dokumentet arkivore prej numrit 1 dhe më tutje të ruhen në kabinetin e komandantit të shtabit general të ushtrisë jugoslave në kushte të veçanta. Në këtë detyrë do të angazhohet nën kolonel Goran Jevtović, referenti pavarur në kabinetin e komandantit të shtabit general të ushtrisë jugoslave, të cilin e autorizoi në këtë detyrë. Përdorimi i arkivës së ushtrisë jugoslave për zgjedhja e kutive arkivore dhe përjashtimi i dokumenteve do të kryen më 18 tetor 2001 dhe aktiviteti i plot do të përfundojë jo më vonë se 1 nëntor 2001
mbi të cilën do të paraqitet një raport dhe materiali I përmendur do të paraqitet për inspektim. Gjatë punës merrni të gjitha masat e parashikuara të sigurisë dhe mbrojtjen e sekretit. Komandanti I shtabit general të ushtrisë Jugoslave, General Kolonel Nebojša Pavković. Për këtë mision, Pavković e kishte ngarkuar referentin e tij ushtarak Goran Jeftović, duke instruktuar atë se me cilat dosje saktësisht duhej të merrej. Urdhri kishte edhe një afat kohor për të realizuar, deri më 1 nëntor 2001, ditë kur I ngarkuari Jeftović duhej të raportonte për realizimin e tij. Pra si shihet edhe në dokument dosjet me numrat, si 007, 010, 1333, 015, 022, 028, pastaj 24, 28, 028, 031, e kështu me radhë si pas renditjes tabelare, mungoj në arkivin e ushtrisë Jugoslave dhe kopjet e të njëjtëve, me gjas, ose janë asgjësuar, ose ruhen diku. Në përputhje me nenin 6 të ligjit për ushtrinë Jugoslave, Gazeta Zyrtare e CRJ numër 43 fraksion 94, 28 fraksion 96, 4 fraksion 99 dhe 74 fraksion 99, pika 33 deri 40, rregullat për shërbimet e ushtrisë Jugoslave dhe pika 43 deri 46, rregullat të korrespondencës zyrtare dhe zyrës në ushtrinë Jugoslave dhe në përputhje me nevojën e treguar, mund sjell vendimin numër 1. Dokumentet e ushtrisë Jugoslave që I përkasin arkivave të luftës të krijuara në periudhën nga 1/01/1998 deri më 26/06/1999, të cilat në kohën e krijimit të tyre përcaktonin llojin e sekretit dhe shkallën e konfidencialitetit, mbrojtja e sekretit shtetëror dhe sekreti ushtarak rrepsisht konfidencial ose konfidencial, unë përcaktoj së bashku llojin e sekretit, sekreti ushtarak dhe shkallën e konfidencialitetit e brendshme. Dokumentet e referuara në pikën 1 të këtij vendimi do të përbëhen nga të gjitha përmbajtjet e shkruara të ruajtura në arkivat ushtarake të VJ, nga numrat e më poshtëm të kutisë dhe numrat e invertarit tryezë. Të gjithë elementet e tjerë të dokumenteve të përmendura në pikën 2 do të mbeten në fuqi. Informoni arkivin e historisë ushtarake të ushtrisë Jugoslave, I cili është përgjegjës për ruajtjen dhe mëtej për përdorimin e dokumenteve të përmendura në pikën 2 me urdhër të shefit të shtabit të përgjithshëm të ushtrisë Jugoslave, ose zëvend shefit të shtabit të përgjithshëm të ushtrisë Jugoslave. Arsyeja duke zgjidhur me iniciativë të disa subjekteve dhe pas ekspertizës së organeve të ekspertëve, u bën se janë krijuar kushtet e nevojshme për të ndryshuar llojin e sekretit dhe shkallën e sekretit të dokumenteve të renditura në pikën 2. Duke pasur parasysh faktin se nuk do të ketë kërcënim për sigurinë e vendit dhe as nuk do të ketë pasoja të tjera të dëmshme, unë kam vendosur si në dispozitiv të vendimit. Por kjo ndërhyrje në të dhënat arkivore siç duket nuk ishte kaluar pa u vrejtur. Një dokument sekret I nxjerr direkt nga zyra e Vojislav Koshtunicës në kohën kur ai ka qenë president I Federatës Jugoslave, që mban datën 27 mars 2002, zbulon faktin se komanda ushtrisë Jugoslave ndodhej në një krizë të papritur. Shefi I shtabit të përgjithshëm të ushtrisë Jugoslave Nebojša Pavković I adrejton një letër sekrete Koshtunicës ku informonte për devijimet e shefit të drejtorisë së sigurimit ushtarak, General Majorit Aca Tomić. Pavković e informon të Koshtunicën se një ekip ushtarakësh e kishin hetuar për disa muaj aktivitetin e Tomićit dhe kishin ardhur në përfundim se ai, si thuaj në atë letër, kishte devijuar nga përgjegjësitë ushtarake dhe shtetërore. Me sa duket, kishte qenë pikërisht ky, Aca Tomić, personi I parë që kishte nisur të krijonte dosje për Pavkovićin, duke u nisur nga arsyeja ndërhyrjes në të dhënat arkivore të ushtrisë Jugoslave. Dhe natyrisht, ky fakt e friksonte Pavkovićin dhe kërkonte nga Koshtunica që ta mbështeste në degradimin dhe eliminimin e tij. Sekret ushtarak, top sekret, sekret I lartë me numër 1089-6, 27-3-2002, Presidentit të Republikës Federative të Jugoslavisë, Zotri Vojislav Koshtunica.
Zotëri President, në raportin që po ju paraqes mbi veprimin e kapjes së personave të dyshuar për spionazh, kronologjinë e ngjarjeve dhe barcit e tyre, para dhe gjatë realizimit të vendimit, 14 mars 2002, shtojca numër 1, theksoi se shefi i shtabit të përgjithshëm të ushtrisë jugoslave, me sugjerim të drejtorisë së sigurisë së shtabit të përgjithshëm dhe në frymën e rregullave të shërbimit të sigurimit të ushtrisë së Jugoslavisë, në mënyrë që të zbuloj dhe parandaloj rjedhjet e të dhënave sekrete ushtarake nga kabineti i shefit të shtabit të përgjithshëm si pas personit NN. Pas një analize gjithë përfshirëse të veprimit dhe bazuar në deklaratat e pjesëmarrësve të ti dhe diskutimeve me disa seancat të kolegjumit, mund të konkludohet se ky veprim u hodh në vlerësim paraprak dhe menaxhim të planifikuar, i dizajnuar në mënyrë të pamjaftueshme dhe i pakujdesshëm, me lëshime të shumta dhe pasojat të pashmangshme. Shefi administratës së sigurisë në shtabin e përgjithshëm, General Major Aca Tomiq, ka udhëhequr me aksionin dhe personalisht është përgjegjës për të gjitha dobësit, kryesisht për shkak të. Duke u nisur nga fakti që drejtoria e sigurisë në muajt e fundit në sajt të shefit e saj është ndarë nga shtabi përgjithshëm dhe ka vepruar si një qendër e tjetërsuar e pushtetit, unë sugjeroj që të merrni një vendim urgjent për të hequr General Major Aca Tomiq nga posti. Me respekt, shefi i shtabit të përgjithshëm të ushtrisë jugoslave, General Kolonel Nebojša Pavković. Sidoqoftë, kjo çështje është shumë e komplikuar se kaq, pasi që një vit më vonë kur Aca Tomiq u lirua nga detyra ushtarake me aktgjykim të gjykatës ushtarake në Beograd, më datë 29/4/2002, mediat serbe zbuluan se në konfliktin e madh në mes të presidentit serb Vojislav Koštunica dhe kryeministit Zoran Zhinxhiq, ndodhej pikërisht ky Aca Tomiq. Tomiq akuzoi se ia mbante krahun Koštunicës dhe qëndronte prapa bandës së ashtu quajtur klani Zemunit, i cili më vonë do të akuzoj për vrasjen e Xhinxhiqit. Gjykatës ushtarake në Beograd, në bazë të nenit 223.1 i kodit të procedurës penale, është dorëzuar kallëzim penal kundër General Major Aca Tomiq, shefi sigurimit të shtabit të përgjithshëm të ushtrisë jugoslave. Për, ekziston dyshim i bazuar që ai ka kryer vepër penale në bazë të nenit 174, keq përdorimit të autoritetit zyrtar, neni 182 punë e pamatur në shërbim, në bazë të nenit 201.2 paraqitje informatave dhe raporteve të pavërteta, neni 209 moskryerje dhe refuzim në ekzekutimin e urdhrave. Arsyetim, si shef i shtabit të përgjithshëm i ushtrisë jugoslave në fillim të muajit shtator 2001, kam aprovuar vendimin me përgjegjësi për të punuar në mbulimin e dokumentimit dhe parandalimin e paraqitjes dhe njoftimin e detajeve të armikut në kabinetin e shefit të shtabit të përgjithshëm të ushtrisë së Jugoslavisë. Ti kthehemi edhe një herë çështjes së fshehjes dhe azgjësimit të të dhënave arkivore. Në kapitullin ku e kemi trajtuar shtabin famkeq të ashtu quajtur Zaid Nishka Komanda Zakim, ne patëm sjell një stenogram nga një mbledhje për bashkët e mbajtur në komandën e garnizonit të Prishtinës, më 29 maj 1998, ku pikërisht Nebojša Pavković, që në atë kohë ishte komandanti korpusit Prishtinës, në fund të mbledhjes kishte ngritur disa dilema. Nuk i kishte ditur se çfarë të bënte me të vrarët, me të plagosurit dhe me të zënit trop, prandaj për këto çështje kishte kërkuar përgjigjen nga lartë. Pra në këtë ndërmarrje kriminale, bashkë me Pavkovićin ishin të përfshirë dhe Radoslav Donivić, koloneli Slobodan Dimić, Mileta Novaković, si dhe oficeri me mbiemrin Prlević. Në bazë të këtyre dokumenteve del që pikërisht ushtria e rregullt serbe ka përgatitur dhe ekzekutuar planin për të gjitha vrasjet, masakrat, dëbimet, dhunimet, kidnapimet, djegjet, për vrasjen e të burgosurve dhe pengjeve të luftës si në Dubrav e tjerë. Dhe pasi ka realizuar të gjitha këto krime, kishte ardhur koha që të azgjësoheshin të dhënat arkivore, dhe atë planet operative, vendi vrasjeve, vendi varrezave, planet për fshehjen e krimeve e tjerë. Pavarësisht që edhe sot rreth 1600 persona ende figurojnë të zhdukur, Serbia nuk ka pranuar asesi të hap hartat e varrezave masive dhe dosjet e gjenocidit shtetror.
Edhe pse gjykata penale ndërkombëtare për ish Jugosllavinë dënoi Nebojša Pavkovićin në vitin 2009 me 22 vjet burg për krimet e kryera në Kosovë, shteti serb po vazhdon të mohoj krimin e kryer sikurse po vazhdon të mbroj dhe të trimëroj ata që kryen krime që gjenden të lirë. Madje në vjeshtën e vitit 2018, Ministria e Mbrojtjes së Serbisë botoi dhe promovoi ditarin e luftës të Nebojša Pavkovićit. Në promovimin e këtij ditari, vet Ministri i Mbrojtjes Aleksandar Vulin kishte deklaruar se sulmi NATO-s mbi Serbinë në vitin 1999 kishte qenë agresion terrorist. Po vazhdojmë misionin me temën e luftës, por tashmë me një intervistë që kolegu im Alban Selimi ka realizuar me doktorin kosovar Sali Krasniqi, i cili është autori një libri që flet për krimet që kanë ndodhur ndaj pacientëve që janë trajtuar në QKUK. Kosova gjatë vitit 1998-1999 ishte përfshirë në luftë, dhe ende në institucionet shëndetësore në Kosovë kishin mbetur disa punonjës shqiptar, të cilët kishin shpëtuar nga përjashtimi prej punës gjatë kohës së masave të dhënshme. Por ata do të kishin fatin e njëjtë me kolegët e tyre, do të largoheshin dhënshëm nga puna, ndonse do të bëheshin dëshmitar të shumë krimeve ndaj stafit mjekësor dhe pacientëve shqiptar. Kirurgu kosovar Sali Krasniqi në një intervistë për emisionin Udhëve ka folur për fatin e pacientëve shqiptar prej momentit që kanë shkuar në QKUK për të shëruar e deri në përfundimin e trajtimit. Krasniqi është përgjigjur se cilat ishin skenat e rënda që përjetonin pacientët shqiptar gjatë kohës së bombardimeve të NATO-s. Në hulumtimin tim të këtij libri, i cili është libri i dytë zgjedhësisht me plotësime, për shkak se në vitin 2018 e kam botuar një libër lidhur me krimet serbe ndaj pacientëve dhe personelit mjekësor. Mirë po është zgjeruar ky libër edhe me dokumentacione të tjera të cilat i kam gjetë në protokollet në qendrën klinike universitare dhe përfshin periudhën prej 1 maj 98 deri me 20 qershor 99. Se a mund të quajmë krime ajo, po japi vetëm një dhënë nga PHR-ja, gjithësisht fizician Human Right, Jennifer Lenning, e cila thotë se sulme ndaj objekteve shëndetësore, personelit mjekësor dhe pacientëve të tyre janë krime lufte. Në këtë liber janë përfshim vetëm në Prishtinë, në gjajshëm ka ndodhë dhe në Pej, Gjakov, Prizren, Gjilan, apo spitalet tjera në Kosovë, mirë po në Prishtinë, ku ka qenë bara kryesore edhe personelit, edhe pacientëve të cilët kanë qëndruar, dhe është një numër mjaft i madh këtyn e pacientëve, ku janë trajtuar vetëm pacientat e plagosur dhe të keq trajtuar nga policia dhe ushtria serbe, që kanë qenë në QKUK, pa i përmend pacientat tjerë të cilët kanë pasur të ngjajshëm fatin, edhe pej patologjive të tjera. Pra, është një numër mjaft i madh i pacientave që kanë kaluar në këtë periudhë në qendrën klinike. Mirë po, po thamë, janë të përfshin vetëm 954 pacienta. Cili ka qenë fati i tyre prej momentit që ata kanë shkuar në qendrën klinike universitare deri në përfundimin e trajtimit, nëse mund të themi kështu, apo cilat kanë qenë skenat që kanë ndodhur aty, sidomos gjatë kohës së bombardimeve të NATO-s? Prej një maj të tutje, kur filluan luftimet matë shumëta në Kosovë, numri i të plagosurve filloi më rritë. Dhe prurja e këtyne pacientëve në qendrën klinike, drejtën më thonë, ka qenë edhe një tmerr më i madh se sa ndoshta kur janë plagosë, dhe kam përshkrime të këtyne pacientëve të cilët mi kanë dërguar më pas për keq trajtimin e tyre në qendrën klinike. Kirurgu Sali Krasniqi ka hulumtuar edhe protokollet mjekësore në qendrën klinike universitare të Kosovës gjatë periudhës së bombardimeve të NATO-s. Ai ka thënë se nëse analizon deklaratat e ish drejtorit të QKUK-s Radi Gërbiq të dhëna më 6 maj 1999, si dhe protokollet mjekësore, atëherë nuk dihet se çka ka ndodhur me fatin e 252 pacientëve shqiptar, të cilëve sipas Krasniqit nuk përjashtohet mundësia që u kishin nxjerr organet.
Në 99 ka qenë drejtor Rade Gërbiq, I cili ka dhënë urdhëse për largimin e personelit mjekësor shqiptar të gjithë, si dhe për pacientat shqiptar të cilët kanë qenë të shtrirë për me liruar vendet kinse për pacienta sërbë, për shkak të bombardimeve. Dhe në një deklarat që ka dhënë me 6 maj 99, thotë se kemi pas numër të madh të personelit të plagosur nga këtyneve pacientave të plagosur nga NATO, ku përshkruan thotë 420 pacienta I kemi trajtuar. Mirë po në protokollet të cilat I kom gjetë në qendrën klinike, gjatë kësaj periudhe kanë qenë vetëm 46 pacienta shqiptar të regjistruar. Dhe ky thotë se kanë qenë prej tyre 60% dhe nga 420, 60% I bjen 252 shqiptarë duhet me qenë, ndërsa në protokolli këmë gjithë 46 dhe mungojnë edhe 206 shqiptarë. Linë pytja ku gjinden edhe 206 shqiptarë të tjerë, të cilët janë të mundshme zhdukja e këtyne pacientave, marja e organeve të këtyne pacientave, dhe fshirja nga regjistri I këtyne pacienta. Nuk janë të protokollum në asnjë vend. Ndërsa thet kanë qenë 252. Krasniqi numëron një staf prej 45 punonjësve shëndetësor të vrarë gjatë periudhës për të cilën flet. Krimet tjera të cilat janë në libër janë përshkruar edhe vrasjen e 45 personelit mjekësor, gjithsesi 19 mjekëve, një farmakologut, 14 infermierëve, 8 studentëve të mjekësisë dhe të 3 punëtorëve shëndetësor të cilët kanë punuar në shtëpi shëndetit. Pra janë 45 të vrarë. Këto janë të vrarë. Qoftë I kanë marrë në për institucionet shëndetësore, qoftë në rrugë, qoftë duke shkuar në punë, ku disa edhe janë të zhdukur për këtyne personelit mjekësor për specialistëve të ndryshëm deri te pastruesi në shtëpitë shëndetit. Fatin më të keq do ta pësonin në spitalet të plagosurit. Ata do të keq trajtoheshin skajshëm, kurse për para donin vdekjen se sa shërimin. Për fat keq, kam pacientat të tilë të cilet kanë thonë ma mirë kishtë qenë me vdekë se sa që na kanë prunë në spital, në vend që të donë shërime I kanë keq trajtua ashtë shumë, sa që ma para kanë dashtë të vdekjen se sa trajtimin të cilin ju ka bo. Kemi rastet të cilet ju kanë fikë cigaret në duar, rahjet për ditshme, përfyri më së flasëm. Cila ka qenë lakurja o vdekshmërisë që atyre ditëve që ju I përshkruani? Për fatë keq është numër mjaft I madhë ku janë 86 të rritën dhe të pej moshës 18 vjeqare të cilët ka qenë plagosur apo të rahur nga policia dhe të cilët I kanë pru në spital ndërta prej 512 të rritën që janë përshkruani Prej ty në kam vdek 86, ndërsa prej fëmive, prej 269, 17 kanë vdek në spital për mos trajtimit si duhet, apo për plagëve të cilat I kanë marrë në luft. Pacientve shqiptarë ndodhte shpesh të shkruaj profesioni terrorist. Për shkrim të tillë në protokollet mjekësore ju ishin bërë edhe fëmive. Kam një rast tjetër I cili është I zhdukur një pacient, pe burgut e kanë pru, ka vdek në spital, shkruan se ka vdek, mirë po më pas është zhduk nuk dihet se ku dërguhe dhe pas lufte e kanë gjetë në Vareza në Dragodan në Prishtinë këtu të varrosur. Pra I kanë zhduk edhe kufomat e të plagosurme apo të rahurve në spital. Këto janë krime institucionale, të cilat janë dënueshme me çdo ligj ndërkombëtar, ku pacienti ka drejt të shërohet, pastaj të dërgohet në gjyqësi apo nëse ka bënë ndonjë vepër. Në numër të pacientëve 17 I kam të regjistruar si terrorista, profesioni ju shkruan terrorista, ndërta është edhe një fëmijë në moshën 18 vjeçare ku me ligjet ndërkombëtare nuk kanë të drejtë fëmijëve me u shënuar profesioni terrorist, se nuk ekziston profesioni terrorist. Mirë po, ati I kanë shënuar profesionin terrorist dhe për fatë mirë ajo është gjallë edhe përshkak se e këmë marrë, e këmë tërhjek për i spitalit, e këmë dërguar në shtëpi
për trajtim dhe më pas e kemi ikë në botën e jashtme, ku tani prapë është në Gjermani dhe është shëndash e mirë. Një rast, krim, mbi krime, mund dhe me quë një studente të cilën e kanë plagos, është plagos, dhe pas plagu e kanë pru në spital PHR-ja, apo fizicien human right, shkruen për ta se e kanë rrahë personeli mjekësor gjatë futjes në lift asaj pacientes, i kanë pëshur në plagë me grushta, bashkë në plagën ku i ka pas duke maltretuar nërsy nanës fëmijut. Pra, është një rast mjaft i rëndë dhe ai fëmijë pas dy jave ka vdekë në spital edhe përkundër nanës që ka siguruar terapinë, se çdo herë i kanë shti edhe me bletë terapi, dhe dhënë transfuzionit gjakut për atë fëmijë, mas dy jave aja vajzë ka vdekë. Doktori Krasniqi ka folur edhe për raste të pacientëve të cilët ishin dërguar nga burgje të maltretuar rënd. Një pacient si pas ti ishte shënuar se ka vdekur në spital, mirë po më pas i njëjti ishte zhdukur për të gjetur pas luftës i varrosur në varrezat e Dragodanit në Prishtinë. Të dashur shikues, kaq për këtë javë nga emisioni Udhëve, ju vazhdoni të na shkruani në udhëve@rtklaj.com ose na kontaktoni në numrin e telefonit 045 145 222. Ne do të jemi Udhëve.